këtu në spektaklin tuaj, jemi këtu në sheshin e Fjalës së Mire, këngës së bukur në Odon. Në Odon kanë folë gjithmonë, që në antikitet, që në pellazgi, e në Iliri, ata që kanë ditur dhe kanë pas çfarë për të thënë për të dhënë. Dhe në këtë mënyrë, radha e parë kanë bërë pyetje, radhë të tjera kanë dëgjuar. Sonte kemi një mysafire tepër të rrallë e të veçantë, nga se vjen për të bashkërrëfyer me ne për një figurë të madhe, barë kombëtare, nga figurat më të mëdha shqiptare. Megjithatë, neve pa humbur kohë e ftoj mysafiren tonë të veçantë, e cila vjen nga Londra në Prishtinën e saj. Zonë e zotëri, për ju, për ne, për të gjithë, Ylka Halil Alidema. Ylka, mirë se erdhe. Mirë se ju gjej, faleminderit për ftesën. Mirë, në Kosovë gjithmonë mirë. Vjen shpesh në Kosovë? Shumë shpesh, po thuaj se çdo muaj. Vërtet? Po. Qa është ky? Një amanet i babit, se ti jesh prana dheut çdo moment? Po, edhe ndjej, kur vi sa herë mbushëm me aromë të prindve të vendit, për cilin ata gjithmonë kanë ndru edhe kanë bisedu. Te këti vendi ku je lindë e rritë, dhe krejt kujtimet sigurisht në besin e i ke. Ylka, të faleminderit shumë që pranove ftesën tonë dhe edhe sonte këtu që të flasim për një figurë të madhe në barë shqiptare që është baba juaj. Sigurisht që do të flasim edhe për mamin, sepse ishte ajo suportusja dhe shtylla e fuqishme gjithmonë pranë ti. Bashkëpunëtorja në krim, në prëvisa gjithmonë, nga rinia. Dhe fjalë për babajnë tuaj, Halil Alidema, një njeri që tër jetën e ti, tër qenien e ti, çdo qelizë të ti, vazhdoj, ishte vazhdimsi e një familje që tër jetën kishtë rezistuar armikun, dhe kishtë bërë për atë. Dhe ky ishte një vazhdimsi shumë e lartë edhe për faktin se ishte nga intelektualet më të rrallë të shekullit 20 të këtij vendi, që në momentet të duhura i doli thjesht atë dhejt vendit në barë. Edhe me që do të flasim për atë, po të flasim edhe për ty pak, sigurisht, po me që do të flasim për vërtet, herojin ton, kombëtar, kam dëshirë ta quaj kështu, Halil Alidemën. Regjia ka përgatit një kronik që do të na jap një pasqyrë pak më shumë, edhe me emocion, se vërtet, kush është magjistër Halil Alidema. A ndjekim bashkë? Halil Alidemaj. Jeta e Halil Alidemes është një rrëfim i rrallë i sakrificës, qëndresës dhe besimit të palkundur në lirinë e dheut. Një histori që nis herët që në bankat të shkollës, kur ai ende i ri u përball me dënime për bindjet e tij kombëtare. Një shenje hershme e rrugës që do të ndiqte gjithë jetën. Që në rinin e tij, Halili u dallua për përkushtim dhe energji, si nxënës i shkëlqyeshëm i Normales në Prishtinë dhe si sportist i talentuar me klubin Normalisti. Ai u bë një figurë admiruar nga të gjithë. Ishte i ri, plot jetë, i fortë fizikisht dhe shpirtërisht. Një idealosh që premtonte shumë për të ardhmen. Si student i shkëlqyer në fakultetin juridik ai u dallua për përkushtim dhe guxim intelektual. Në ndikimin e mentorit të tij Ali Hadri, ai u orientua drejt studimeve historike duke magjistruar me temen Paqja e Shën Stefanit dhe Ballkani. Ishte në prag të doktoratës me temen Fuqitë e Mëdha dhe Ballkani, kur aktiviteti i tij adhetar e çoi drejt një përballje të rëndë me regjimin. Pas demonstratave të vitit 1968, kur edhe burgosët dhe angazhimit të tij kombëtar, ai u arrestua pas demonstratave të vitit 1981, duke u dënuar me 11 vite burg. Por burgjet nuk arritën ta thyen, përkundrazi, ai u bë zë dhe forcë për të tjerët. Me zërin e tij kumbues dhe bindjen e palkundur se një ditë Kosova do të çlirohej, ai u shndrua në motiv për bashkëvuajtësit e tij. Burgjet për të nuk ishin fundi, ishin një tjetër front i rezistencës. Ndërkohë familja e tij përjetonte dhimbjen e ndarjes,
Fëmijët e vizitonin pas grillave duke u rritur mes lodhëve dhe krenarisë. Çdo udhtim drejt burgut ishte një përballje me mallin dhe padrejtësinë, ndërsa në çdo ndarje një plagë e re. Në krah të tij qëndronte bashortja Teuta Kryeziu, e cila mbante mbi supe peshën e familjes dhe të mungesës, shpesh duke fshehur dhimbjen për të mos i rënduar fëmijët. Pas daljes nga burgu, Halili nuk kërkoi qetësi për veten. Ai u kthye menjëherë veprimtarisë kombëtare, mori pjesë në pajtimin e gjaqeve, u bë pjesë e themelimit të lidhjes demokratike të Kosovës dhe më pas, me shokët e Idealit themeloi Unikombin, një organizim që synonte hapur lirinë dhe çlirimin. Por ndjekja nga regjimi serb vazhdoi pa ndërprej. Shtëpia dhe familja e tij u sulmuan disa herë, ndërsa ai u detyrua të largohej fillimisht në Maqedoni e më pas në Shqipëri. Por edhe larg vendlindjes, ai nuk u ndal. Në labinotën e Tiranë të Shqipërisë ai organizoi përgatitjen e ushtarëve të rinj dhe grumbullimin e armatimit për strukturat e ardhshme që më vonë do të përfundonin në radhët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Kontributi i tij në këtë fazë ishte i heshtur, por vendimtar për rrugën drejt lirisë. Edhe humbja e bashkëshortës ishte një goditje e rëndë për të, por as dhimbja personale nuk e largoi nga rruga që kishte zgjedhur. Ai vazhdoi deri në fund me të njëjtin besim dhe përkushtim ndaj çlirimit të vendit. Vdekja e tij e hershme e la Kosovën pa një ndër personalitetet më të rralla kombëtare. Një njeri që jetoi dhe veproi pa kompromis për idealin e lirisë. Sot, kujtimi i Halil Alidemait mbetet një testament i gjallë i sakrificës. Ai është dëshmi se liria nuk erdhi rastësisht, por u ndërtua mbi jetën dhe përkushtimin e njerëzve si ai, njerëz që nuk u dorëzuan kurrë. Faleminderit për këtë përmbledhje kaq prekse. Ky është baba juaj, ky është Halil Alidema, një figurë gjigante, për cilin do të flasim sonte, po do të flasim e do të na rrëfesh pak në raport me të. Si e kujton baban tuaj në momentet më të thjeshta familjare, për te i figurës së tij si patriot? Babi ka qenë shumë liberal, paktën me mua, ndoshta pse kam qenë fëmija më i vogël. Më i vogël, Edhe ka qenë gjithmonë, gjithmonë na ka njoftu me situatat, kemi qenë gjithmonë të prekur nga ajo çfarë ka ndodhur në Kosovë si familje. Mirë po gjithmonë e ka dashur rinin, e ka dashur që ne të rritemi pa e vujt atë pjesën e taman më rrit në vendin tënë si fëmiri, aq sa kemi mujt. Po ka qenë shumë njeri liberal, ka qenë njeri shumë i hapur. Çfarë ndjeni të përfshin sot kur e dëgjon emrin e tij të përmendet si hero? Mall, shumë mall. Prindi, baba është gjithmonë malli i pashuar, që kur nuk vitet kalojnë, por malli gjithmonë mbetet. Edhe mungesa e tij vret jo vetëm familje. Po të gjithë ata që e kanë njoft, të gjithë ata që kanë bashkëpunu patjetër. A ju ka tregu për fëmirinë edhe ëndrat që i kishte si i ri? Ju ka folur ndonjëherë? Po, ka pas një fëmijë shumë tron. Babën ja kanë pushkatu kur ka qenë shumë i vogël, rreth moshës 7 vjeçare. Edhe domethënë me u rrit pa babë në atë kohë ka qenë shumë sfiduese. Sidomos në një fshat Kosovës, Tana Moravës, që ka qenë Pozharani. Edhe gjithmonë na ka dhënë vullnet me atë mënyrën që do me thonë, kur ne kemi arrit në atë kohë e në ato kushte, ju sot natyrisht ne kemi pas kushte shumë më të mira se ai. Edhe këto na kanë dhënë gjithmonë kanë qenë si udhërrëfys, që nëse ai ka mujt me i bon atë kohë, ne kemi shumë më shumë përparësi. Ai ka pas edhe një përgatitje sportive dhe një disciplinë sportive, shtu si njeri ata që e njohin kështu, thonë në realitet.
Edhe e ka fillu këtë shumë herët, që në fillore. Po Bashkë me rezistencën, saj që në fillore dhe burgoset. Po, në klasën e 7, kër e thënë fotografinë e Titos atëherë, si revolt ndaj normal, se vrasjes babaj ti pushkatimit gjyshit tem, Begjet Ali Dema, kër e ka thy fotografinë, normal, nuk është dasht me majtë burg, se ka qenë vetëm 3-14 vjeqarë, klasë 7, për e ka majtë burgur në emën të vlau ti, do me thonë, prej atër ka majtë burg, ka fillu për atë plejadën e gjatë të burgjeve, edhe nga që ligji se ka po prap e ka majtë burgun 6 muaj, në emën të vlaut. Të vlaut. Sa herë u burgos në realitet babaj dhe si e ka përjetu familja këtë realitet përsëritur? Po, mendoj që babi është burgosë, me thonë, në klasë 7, në 68-ën për përdorimin e flamurit kombëtar, 74-ën për universitet, sa herë ka orë Tito në Kosovë, kanë izolu 3-4 ditë gjithmonë, ka qenë... Jo veç Tito, edhe kur kanë orë ata kardelat e dolloncat e... Po, pa tjetër, se gjithmonë e kanë pa vetën të rrezikum prej ti, do me thonë, edhe e ka pas atë shprejen, se atër si duket kanë qenë 24 milion Jugoslav, e ka thonë, bab, ne s'ka që ka na bojnë 24 milion Jugoslav. Absolut, gjithmonë, na e ka ngulit ato në vëmendje që na jemi shqiptar, jemi matë forë se krejtë edhe na do t'ju bojmë balë, edhe herën e fundit është burgos 81-ën. 81-ën, 74-ën, pastaj 81-ën. Në vitin 1981 dënohet 11 vjetë burg. Ditë Bajrami, kër e tregoj ke nana em, se unë kam qenë 1 vjeqe, edhe kër e tregoj ke se babi ka qenë si krye organizator, për që ato ka marrë edhe vite ma shumë bashkë me zote Nukshin Hoti, thot, nuk ka pas gjama tranë se me pas më të dënu burri me 11 vjetë burg, edhe 2 vlezërit në burg, do me thonë për nanën tem ka qenë të mirë maj madh i jetës. Ta kanë qenë grupi intelektualve që për çudi edhe Serbët, edhe Serbia, Jugoslavia kanë thënë grupi intelektualve se janë mundu me shit gënjeshtrën e tyre që në demonstrata janë që do studenta, do punëtor, do kështu, dhe kanë mungu intelektual. Në realitet ta kanë qenë grupi intelektualve, që është të vërteta. Halil Ali Dema, Nukshin Hoti, Ekrem Kryeziu, Ali Kryeziu, Shemsire Qica, Mentor Kaçi, Ilmi Retkoceri, e shumë të tjerë, nështë në të mos ju him borë që por edhe janë dënu me burg të rëndë, me torturat të mërshme dhe të gjitha dhe kjo në realitet fix, mamit i ka ra 2 vëllezërit edhe burri në burg. Po për një kauzë ashtë të madhe që absolutisht ishte vazhdimësi e rrugtimit, me thonë 3.000 vjeqarë të kombit shqiptar, shumë e vërtet. Të Kosovarve në... Në atë ko bile edhe për 3 net është burgos edhe vlau, atë dheu, ka qenë vetëm 11 vjeqarë. 11 vjeqarë? Po. është burgos atë dheu? Po, e kanë marrë në stacion 92 që i kanë thonë për para, e kanë marrë 3 ditë në stacion policor, edhe me siguri ka qenë diçka për me gjynëzu babin, po mande e kanë këthy, edhe sa e kanë po që babi nuk ka qenë prej atyne që dorëzohet, si pas për fëmija, as për asken. Lindita dhe Adheu kanë qenë më të mëdhaj. Po, Lindita ka qenë 17, Adheu ka qenë 11-12, unë kam qenë 1 vjeqare. 1 vjeqare. Kur e njohet tashi babajnë, sa ishte në burg? Do më thonë, duhet kalonin vitet që ti ta njihje dhe realisht e njohe si e vërdishme përmes grillave. Po, ato i maj men gjithmonë, do me thonë, njëherë në vitin 85, kemi shku në Pozharev, se atje ka majtë pjesën më të madhe të burgut, edhe në Beograd, në centralizat për CSE që i kanë thonë, edhe kemi shku në Beograd, nuk e kemi gjetë, mamit i kanë kumtu që nuk gjindet këto, as në Pozharevc, as në Beograd. Kur kemi shku në Beograd... Përgjigja së dim, dhe më thonë së është këto. Nuk e dim, nuk është këto, po. Mami e ka pas frikën, maj men si sëd, ka pas frikën që e kanë mytë në tortura, edhe ka qenë një koridor i gjatë me 7 dyrë. Nuk e harroj kur, nuk kom qenë 5-6 vjeqare, edhe babi është kollit, edhe i ka dhonë mesazh me koll, i ka dhonë mesazh mami që jam këto, edhe jam gjallë, edhe mami më ka thonë vesh, në derën e 4,
është babi. Edhe unë hala pa e përfundua ajo mirë, kom vrapu edhe kom hy nën kom gardianit edhe i kom gjujt për qafe. Dhe me thonë, ata e kam fotografi që kom e marrë me vete gjithmonë. Edhe, do me thonë, se mami gjithmonë na ka folë, na ka tregu që babi është një person që nuk tremët, edhe ka me ardhë, edhe njerëzit gjithmonë për lirinë e vendit, gjithmonë dikush duhet me dhonë gjak. Edhe na si familje Alidema gjithmonë kemi sakrifiku, edhe gjithmonë na ka thonë që babi kur nuk thyhet, se din që na ka neve dhe na e mbështesim prej këtu, do me thonë, mbështetin më të madhe ka pas prej mamit, natyrisht. Absolutisht. A që edhe më herët, si një sportist shumë i dalluar, në shkolla normale e kishin krijuar klubin normalisti që bani emër jo veç Kosovë, po dhe në Jugosllavinë atko. Dhe ylli i asaj ishte Halil Alidema, një djalosh i ri, i madh, korpulent, i fuqishëm. Dhe i kishte realitet gjitha kushtet për me hecë me përparue, veç mos me prek pushtetin, Serbinë, Jugoslavinë edhe me nejtë. Por babi në realitet vazhdoi rrugën e babës, e gjyshit, e të babgjyshit, e të katragjyshit. Fakt. Dhe e takoj Zoti me Teutën, me mamin tënë, Teuta Kryezim, që vinte nga një familje me pedigre patriotike, adhetare, ku jo njoftë në realitet? Në normale? Në normale, po. Në normale. Aty e njoftë dhe aty e ndashurua? Po, aty e njoftë edhe aty e ndashurua, aty e kanë formuat lidhjen që ka zgjatë deri në fund të jetës. Unë them, dashuria e prindve të me është si lloj Romeo e Julieta, do me thonë se kanë sakrifikuar dhe me qenë bashkë, edhe gjitha sakrificat mami ka majtë me krenari, me busqeshi, asnjëherë nuk është dorëzu. Do me thonë se e ka pas atë dashurin që e ka majtë për ta dhe e ka mbështet në gjithë shka. E kanë diskutu, që thoshte mami, e kanë diskutu më herët si të ri që thjesht na i hymë kësaj rrugë që ka me pas shumë sakrifica, ka me pas vështërsi, një rrugë e vështirë. Po, faktikisht... E ka ditë mami që babi po vepron gjithherë? Po, absolutisht. Tregon njëherë kur kanë shku në Serbi me lujt dikun duke në qaqak, nëse nuk jam gabim, e tregoj ke mami, thot i kom thonë, mos shka, se kanë me ndodhë diçka e keqe, thot, normal sa është friksu. Babi pre atëri kështë pas thonë, mu vesh plumë më nalë. Edhe ta di që unë jam ky person. Do me thonë, kur kanë shku atje, kanë mund ekipin kundërshtar, edhe kanë dollë krejt publiku me i re këta sportisat. Po edhe, kur kthehet, i thot mamit, që shto ki më më pritë si shpesh, ka me të rajt i slike. Ata kanë qenë dhe dy arsimtarë shumë të dashur në fillimisht në Firaj, në Ferizaj, në shkollë, ku i kanë dashur të gjithë. Pastaj edhe në Pozharan, po një ditë vinë me dëshirën që të përparojnë në nivelin arsimor dhe vinë në Prishtinë. Me studiu edhe me ngrit. E babi studion juridikun. Po, juridikun edhe historin, edhe të dyat paralelisht. Mirë po, magjistran në shkencat e historisë. Sepse tash kishë kriju adhurim për të i madhe Ali Hadri, edhe profesor të tjerë, edhe i sugjeron edhe temën e diplomës magistraturën. Po doktorata i mjetet gjystë? Po, doktoratën e kompleton, po i jepë dikuj tjetër, atëherë që shka qenë... Kjo bjen burg edhe... Po, normal. Pak para se me ronë burg, faktikisht a i vetë ja ka dhonë dikuj tjetër. A dikuj tjetër? Po, se ja kanë kërku. Kujt ashtu? Më kanë thonë mos me thonë. A ka thonë mos me thonë asë njerë? Mos e thunë asë njëherë. Do të ambani absolutisht fshetësinë e babajt edhe në kërkesën e ti, sepse ai i ka dashur shqiptarët veç bashkë. Po, gjithmonë. Një prandaj edhe e krijoi një ditë Unikombin. Po. Partinë Unikomb. Kombi i unifikuar. Po. Unikomb, se ai gjithmonë e ka pas dëshirë zgjidhjen e çështjes shqiptare në kuadër të një shtetit.
edhe për atë ka luftu. Bashkimin e shqiptarëve, siç Bashkimin kemi e frymue shqiptarëve, po, në një trëngë vetëm, gjithmonë. Edhe nuk ka pas asnjëherë, siç e thashë më herët për shembull, demonstratat e Telltenitës tregonte mami është vrarë dikush prej bregu diellit, është plagosur rënd edhe ka ardhur lajmi që e kanë vrarë Lenditën, motrën e madhe, i thot mamit dasëm s'ka me shgrut, kum kallzu. Nuk kem qa me bëj, e kanë vrarë ku janë krejt fëmijët e Kosovës e fëmijët tonë. Do me thonë, kjo na u ka ngulit neve gjithmonë si fëmijëve, edhe në demonstratat e 89-s kur jam rritur me ditë edhe 90-s e ma vonë. Tash u rritë me marrë pjesë në demonstratat e vitit 1989. Gjithmonë se ma ndem bikejnati prej blaut e më s'kam qenë atëherë. Pas vujtjeve shumë të mëdha në për kazamatet. Serbe. Požarevc, Beograd, në Prishtinë, se burgu i Prishtinës ka qenë i tmerrshëm. Po, ashtu thojnë. Babaj një ditë lirohet prej burgut edhe normalisht në aspekt në raport me Serbinë dhe Jugoslavinë i bjen në thojza si me thonë sheh ditë po a i në realitet e shihte ditën e bardhë të lirisë shqiptare. Tash ishe rrit. Dhe Lindita Madha dhe u ishin shumë më të mëdhej. Vërtet, kur shpërthyn demonstratat e vitit 89, çfarë thashte? Demonstrata e vitit 89, vllau ka qenë në izolum këtu në një tetorit arsalla që është, dhe i ke gjithmonë që ne në kuadër të minatorve edhe të studentave, po gjithmonë jemi bashkë me ta, do me thonë edhe vllau që ka qenë i asretit, babi se ka pas probleme me pasat në mesin e gjithë studentave. Një 7 ditë 7 net aty kemi qenë, kam qenë edhe unë në Lindita Julka. E Lindita ka qenë? Po, Lindita ka qenë, po ka qenë me dalje, kurse vllau me burrat e tjerë, do me thonë ka qëndru pa dalje. Sa vite ju ra që të jetoni me babajn, tash pas daljes ti nga burgu? Po, rreth 5 vite. Në një familje që tash rikthehet me gjithatë një buzëqeshje, një bisedë, një porosi, po dhe një veprimtari. Po, pa tjetër, do me thonë, babi sa ka dalë prej burgut, ka qenë njerë në spital, me u shëru prej plagëve që i ka pas, se i ka pas gjitha britë e thyme, krejt dhëm të thyme, ka pas plagë gjalla në për trup, edhe fillon me njëherë sa forcohet fizikisht, fillon me njëherë me shok, me miq, prap veprimtarinë e njëjtë para burgut, po kësaj herë pak ma me kujdes, deri në 90-ën. Me kujdes e pa kujdes, po pak ma të drejtume ka mbrojtja me armë. Me thonë e ka pasat kushtrimin as një shpi pa pushk. E ke dëgju babajnë të bisedu për këtë që duhet bëjmë rezistencë, qush atëherë, do më thonë flasim 88, 89. Po, pa tjetër, sidomos me dajat edhe me shokët, kur venin me Ukshinotin, në Ljubljan, kur kemi qenë me taku edhe me Shemsereqicën e me shumë tjerë, do më thonë që pa luft. I vinin shokët, tash që se dilnin prej burgut? Po, i vinin shokët, vetëm këta se, do me thonë, ka qenë një pjesë kur njerëzit kam pas frike edhe me përshëndet. Edhe mamin, do me thonë, e ka ndru rrugën, ka ndalë në trotuarin tjetër, se ka pas pasoja, ajo punë me përshëndet grune Halil Ali Demës. Po shokët e vetë i ka nërë gjithmonë, edhe familja normal. Tash ishe e vogël, po këthejemi prap të ajo. Me kanë udhtoje ta vizitoje babajnë? Me mamin, motrën. Edhe Lindita dhe u shkollit të gjithë për njerë? Po, me dikë prej aqve. A gjallara? Po, a gjallara. Me i dalë zotë? Normal, fëmijëve të vllaut. Edhe gjithmonë, do me thonë, me një prej aqve, e kemi pa 4 aqë, edhe ose hallat, ose dikush ka qenë gjithmonë me neve. Ishin udhëtimet vështira? Po, shumë, në atë kohë, atjetër. Pastaj pritjet para burgjeve? Atë rrugën e Požarevcit me Lisa, kur s'ko me harru. Nuk me ndaj që në herë, do me thonë, ka qenë vetëm një kafe, ku kemi mujt me hy, për shemë, kur ka qenë ftaft, edhe ka ndodhë me prit 3-4 orë, ne kemi mri ka njerë që shka arë treni, kemi mri në 5 mëngjes, vizita ka mujt me qenë në 2 mazdite. Do me thonë ato e cejakje që mi bëjshin mu se unë fëmi i vogël, normal, unë e kom di që kemi shku me pa babin e krejt, po pa fëmija. Po, sigurisht. Normal i dënë ato të vetat edhe, po ato janë pjesë të kujtimeve që unë habit në edhe me vetën që shimoj men si fotografi.
ndër vite. Çfarë ndodhte kur ndaheshit? Kur ndaheshit të mamin fillim ke qajt shumë, ke fillu me qajt shumë, aden me marë babin, ose me u kthy aty, me flejt, me të net. Edhe thot, gjithmonë jemi mundu me të mashtru, se vjen me vetur tjetër, se babi këtu ka pas vetur, edhe thot ti pas pësu me shku të keri babit, me marrë dhe me thonë gjanat, po me ko, s'kom pas qare pa o mësu. Në fal. Ylka po pi ujnë. A ka pas momente kur je revoltu dhe ke pyet, pse babaj është në burg? Po, pa tjetër, kër e kom pa në klasë parë kër e më registru, veçoni më kanë me nanën. Kretë fëmijët kanë qenë me nanë dhe me babë. Ose kur i kanë thirë në ledhet prindve, për shemë diçka që kom bo, në maj menjare, një mësuzëm ka thënë, ty ku me ta thirë babën, e thashet me veti, thire se ka me ardhë. Atë kujtohet momenti i rikthimit ti në shtëpi, po? Shumë, ka pas shumë njerëz në shpe, edhe më kujtohet edhe nata kur na është kumtu ditën kur ka me dalë, sa fest ka qenë më duket, edhe tjegullat e shtëpis kanë buzëqesh, do me thonë që po kthehet i zoti i shtëpis. Do me thonë ka qenë një pritje shumë madhështore, që ja kanë bo shumë njerëz, shumë studenta, shumë bashkëveprimtar ti, do me thonë, kur ju nuk bë pritje madhështore, sigurisht. Shumë pritje madhështore, edhe pse unë e mendjes për qa me shku krejt ata, me pas babin vish për veti, po kemi pas shumë, do me thonë, gjatë krejt javës, edhe ka nejt njerëz aty shumë, do me thonë, gjatë ditës, do me thonë, unë se kum kuptu, a ka qenë si dasëm, as si vdekje, se ka nejt shumë njerëz, kanë bujt, kanë nejt gjatë, do me thonë, një javë dhe ditë. Si në batu pritjet atëherë të këtyre idealistëve të mëdhej, e vërtet, njerëzve të kombit. Babaj ka shkru edhe Siri, si student. Janë botu shkrimet të ti në revistat të ndryshme, ku ka mujt, kështu? Po. Po, si duket ka shkru më shumë mas daljes nga burgu? Po, ka qenë i koncentru ma shumë. Unë, për mu ka qenë ma e mira edhe që e ruj poezin që ma ka shkru prej burgut. Ma ka shkru një do e Ekrem, një babi. Si të veçantë, do me thonë, prej... Për themi da Ekrem, përshëndesi me shumë duar trokitje, regjisorin e madh, njeriu në kombit Ekrem Kryeziu. E din përmanë poezi? Ajo, po jo se poezit edhe e vështirë bahem men. Dialogu me kohën. Ishte e shkroj në periudhë, në këtë periudhë, pas daljes nga burgu. Këta e ka fillu para burgut, e ka përfundu mbas burgut. Dhe këto u botuan gjatë kohës sa ishte ai? Jo. Jo, i keni botuar ju? Po, nuk e kam pa dritën, këto ka qenë shumë problematike, poezite dhe shkrimet e ti fillun veç jashtë Kosovës me u, edhe intervistat edhe krejt, dhe me thonë me u botu. Pa koha. Po. Pa kohë. Pa kohë. Edhe kjo në vazhdimësi, e? Po. Pa që Shën Stefanit dhe Kongresi i Berlinit, është realitet si t'ishte magistratura ati, e? Po, që ka prek popullin shqiptar aso kohë, edhe që ka ndiku vendimet e Kongresit Berlinit edhe drejt për zdrejti në teritorin që ka mbet jashtë trungut shqiptar, jashtë Shqipërisë faktike që u kriju atëherë. Ta shurrite, bisedonit për këto gjëra? Bisedonim shumë. Në mbrëmje, në shtëpi, në... Gjithë kohës më ka udhëzu mu mas shumë të se fëmijët e tjerë ishin pak ma të rritun, unë kam qenë shumë ma e lidhun edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri me babin faktikisht dhe gjithmonë ma ka dhonë atë anën se mami ka pas një qëndrim ndryshe, edhe babi ka pas një qëndrim ndryshe, do me thonë, mami e shihte gjithmonë si rezultat të vetë kombit, ndërsa babi e shihte pak ma me ndërthurje të fuqive të mëdha. Do me thonë se ne kemi dalë prej pushtimit Osman, shumë populli vetëm që kemi dalë i pa organizum në mënyrë shtetërore. Tjerë t'i kam pas kishat, shkollat,
do me thonë, ne Të kemi gjitha, të gjitha absolutisht. që kam punu për ta, na të vetmit kemi qenë ata që e kemi pas edhe gjuhën të mallkume. Edhe aty pak kam pas gjithmonë, kur ata dy bisedonim, unë gjithmonë bëja pyetje për të dytë, se babi shumë ka fol me neve si fëmijë. Ka bash bisedu. Shumë ka pas bisedu, në shumë këtë drejtim. Po, po. Si e man men, në realitet tash shkruante deri vonë, lexonte, Shkruante deri vonë, shkruante për intervista për gjitha gazetat aso kohë që veshin, shkruante për veti edhe shkruante për programin e partisë që dojke vetë me zgjedhë, sepse nuk e gjente vetën aso kohë edhe pse ishe një ndër themelues të LDK-s, nuk e gjente vetën në atë program. do të vim aty. Shumë Paralelisht, do me thonë mundohej, po. Demonstratat, protestat e mëdha, Po. solidarizimi me minatorët, demonstratat gjithandej Kosovës, dhe erdhi një ditë dhe ishte nga bashkëthemeluesit e LDK-s. Po. E pasi shpresë, u gëzua se po krijohet një parti pluralist, ose po vjen pluralizmi? Me thonë drejtën, nona ma shumë u gëzu. A nona u gëzu ma shumë? Po, edhe mirë po, kur e ndëgjoj atë anën e babit që ai nuk e ka gjetë faktikisht vetën, pra po unë ngrës, u brengës, se të e njoft burrin e vetë, të e di që ka me qenë gjithmonë në Është anën... kërkus, është kryengritës, është kryengritës, nuk pajtohet. është rebel, është gjithmonë në anën e vetmohimit edhe të sakrificës, e ndjeu pak atë... Frigën se Absolutisht. po e fillojmë, po e vazhdojmë prapë rrugën e vështirë, e të rëndë, e të rëndë. që pritej në... E mban mend përgatitjet për krijimin e Unikombit? Po. E që në re, po sigurisht e mban mend. Po, pa tjetër, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, do me thonë, kur i përgatitin banerat, kur i përgatit ke hartat, librezat e reja, kur i nënshkrujke, kur i vulloske, dhe gjitha këto, do me thonë, gjithmonë na tregon të një histori se në popull gjithmonë ka prej të gjitha pjesëve. E Unikombi shkon fillimisht në realitet shokët e tij. Po. Shokët e burgut, e të idealit. E vërtet. E pastaj ajo masovizu, po ishte parti që në fillim që propagoi në projektin e saj luftën për liri, rezistencën. Rezistencën. Dhe kur ju desh babit me ikë prej venit, prej atë dheu? 91 Kishte një situatë para prirë se ndjekje, rrëthime të shtëpisë? Faktikisht po, sepse babi veç filloj këtu me bo regrutimin e trive edhe profilizimin e trive edhe normal udba ka qenë shumë e fort edhe i bin shumë shpejt në gjurmë të asaj që ka donë me bo edhe me rast me 27 gusht është ndez një si lloj barake afër shtëpisë tonë, dhe aty ata e kanë marrë si sinjal që Halil Alidemës ju djeg armatimi. Do me thonë, baruti shpërthej. Edhe me 29 gusht kanë hy për herë të fundit që na kanë bastis në shpe, në breg djellit, në mëngjes, në 6 mëngjes, babi ka qenë të shku në kongres, s'ka qenë shpe, mami ka qenë të shku në punë, veç unë e vllau kemi qenë shpe, kur kanë hy me pizgauer, na i kanë qitë dyrt në tokë, do me thonë o dridh krejt ma hala. Hera e fundi që ka qenë, unë kam qenë dikonet 14 vjeqare, edhe vllau ma është munu me më thonë mu e këte, se ka pas frigën, se unë e vajzë e re, unë jam frigu ma shumë për të, se... I për vllaun. Për vllaun e hasretit, normal, unë të i thonë ati e këte, a i të më thonë mu del te prej shpis, edhe kanë orë, na kanë majtë rreth 8 orë, kanë bo kontrole, do me thonë edhe parketin e kanë largu, edhe kanë kontrolu gjithë shka, kanë me o barë, me garaj, me gjithë shka, na e kemi shpinë e madhe në babit, edhe ka orë një fshinja e jonë që është gjithmonë na kanë ndihmu edhe ka dash me hynë shpe, me marë mu, ka thonë aty është një vajzë, një fëmi,
edhe nuk e kanë leju, do me thonë e kanë qitë me kondak prej pushkës, do me thonë e kanë largu, kanë thonë, se është qika Halilit, ajo mësu, nuk ka problem për ta. Se ka problem. Nuk e ka problem, ajo rri qështu me tytat pushkëve, edhe kur ka ardhë mami, do me thonë mami ka qenë shumë luftaronke, edhe ka thonë, te jashtë. Edhe ata, do me thonë, njën habit me atë, ka thonë këtu, kjo është shtëpia jam, po, kjo është shtëpia ime, ju jeni të ardhën këtu, kjo është fëmija jam, kjo ka me dalë jashtë. Se është fëmi. Na tjerë, vazhdojmë edhe bojmë qka dojmë, po kjo është fëmi. Ka 6 orë që është me juve, edhe nuk e harroj kur që shumë kam pyet që ka folë babi në kongresin e LDK-s, që kam bisedu, edhe une ja bësha, babi më ka thonë mu me qitë kafe. Do me thonë, prej atër mu ka ngullit në tru që edhe që ka ndodhë mastaj, edhe gjithmonë e kom pasë ato që ti s'ke pa kur gja, ti nuk din kur gja. Na jemi shqiptar, na nuk dorëzojmë kur, nuk tradhtojmë, nuk dorëzojmë, edhe ti asnjëherë nuk din kur gja. Na vdesim, po nuk tradhtojmë. Nuk tradhtojmë. Edhe thike, nana, mos ma mëso më reqikën kështu se është shumë e vogël me infiltru në këto gjana. S'ka të vogël gru, na jemi në luft. Kjo është e Kosovës. Kur është të largohi për në Shqipëri, se tash ishin shtrëngu gjërat, si e përjetuat këtë situatë re? Po na ishim mësu që babi me nejt gjithmonë jashtë shtëpisë. Edhe kur dul prej burgut, do me thonë sa u shëru, filloj me njëherë me organizime të rinis të popullit, me shokët e vetë, me ukshinin, me dajt, me këta, edhe nuk ishim na i farë ndryshimit madhë. Kalojnë Maqedoni, edhe prej aty mandej në Shqipëri, do me thonë në mënyrë ilegale, absolut gjithandej, edhe më falni. Ajo shike si vazhdimësi të punës saj, do me thonë, puna e ti është me ngrit në krejt trojet shqiptare, me ngrit shtabet edhe celulat e para të ushtrisë. Gjithmonë theke se na nuk kemi mundësi me ik luftës, nuk e kemi atë luks me ik luftës. Sa ma shumë që të pregaditeme, aq ma mirë është për neve si popull. Se theke nuk bën me na nxonë si ai gomarin që e ka hangër ujku edhe të thonë inshallah jam ëndër. Se na luftën e kemi në Prag. Në Prag. Këta po luftojnë me republikat jugoslave që janë gjaku i tyre, se gjithmona kam mësu kush janë slavën, edhe kur këta luftojnë me zveti, me vllazënit e gjakut vetë, na jemi komplet huj për ta, na jemi popull shqiptar, na jemi komplet gjak tjetër, komplet komb tjetër.